Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se ardhët të një video ripërgimi. Mirë se ardhët Shqipe të një epizod iri i lojës The Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Edhe jena Shqipe këtu ku kena mbet dhe me thënë me Charlie që kena ro Pinoltit. Edhe kena ro në podrum. Edhe jena me një dhum që nuk e di që shkena me dol nga për këtu. Dhe me thënë kena ro Pichat i Noltit. Jamie! Okay. Jamie! Pi bërtet nai ku i mos po dëgjon, po zbesoj. Zbesoj që na dëgjon dikush, okay, çtu është një qels. Është mirë me marr se ndoshta na vjen më vonë. Oh shit. Oh, this zjarr. What? Çfarë zjarri mora ajo është? Oh, Jack më ka qit. Ka qit gishti Jack. Okay, cage key. Chelsea ka fazet. Ta me thonë qëllë si qëti ka fazit ku jam unë shtu. Okej. Okay. Dollu ma shpejt pi këtu. Nuk e di qëfar po drumi i hotelit të nshkjo dhe pse hotelit kanë kësiloj po drumi, s'po mu i me kuptu. Okej. Okay. A u kona i kusht e kjo po drumi? Ti kështu është ta foto që janë. Okej. Okay. Ko kanë një burë edhe një gru e shtrinjët për tuke. Okej, kjo për duke si loj burgi, shikane këtu laptopin, dikush ko ka konë të mëshirë mu. Okej. Kjo është për me dhejzë rrimën, ha? Apo për me nalë, duke për me dhejzë, u konë e nalë me. Apo ndo shta, what e nala? Aha, kur të nalët rrimën, hapën këtë dyrët, mduke. Hapën këtë dyrët, shka ko që s'ka rrimën, adin. Se këta me rrymë jenë të mbyllëta. Tani edhe të kje tjetëra du të me nalë. Ose për mi hopë dyrët më saksisht me thonë. Okej, okay, që ka të që kjo veni tjetër këni. Okej, okay, është të mbyllë kjo. A mo që është kjo seni këtu? Është një kukull e lidh me litor. Dikush paska një këtu brenda dhe. Find a way out the basement, get past the locked gates. Ok. Me dol pik t'i venit këtu po thot. Ok, që tu kuka e mbyllt. Hopo ma këtë tjetërën. Dhe na u hap edhe dera tjetër. Okej, okay, au far volti madh ku ka. A ka rrug tjetër këtu? Apo do qëtu me i? Ku ka pak si ngusht. Qëfar veni ngusht Oke, okay, që kjo është për, nuk e di për të cili ven është për ku? Oh my god, që ka pona mëre? Ku ja ku më dhejsë flokën? Apo më duku ta ja ku më dhejsë dikuj flokën. Find a way out the basement, investigate the screaming. Me shkue, me shikue kushon të e bon këtë zonë. Qa ka që tu? Ok, mbyllt. Atë kartelin do këtë si... Oh, e posna. Ok. Kur gjon s'poska, më what? Ajo, poska diqka. Niksi eker, ok. I kena bon tash 8 ekra, 8 e që si të me thonë Koinsa. Që ta shikajmë që atë zonin ku është që bërtit t'i përës. Nuk e di ma spaj që akum bo une që është nëllë rrima këtë të robot ash. Nuk e di të cila pjesë ka bërtit.
Aha, që ke dera, okej, okay, që, o, o. Hello? Që ka qëtu? Që kësë e një që po vizlan? A, cigare! Wow, gorgeous. Bash që ta cigare që kuj ka lyp, që suni ka marrë, Praise kur? the Lord. It's real. Ku, ku, ku mente cigaret, oh my god. This is gonna be the best cigarette of your Cigarja ma e mire jetës tem, që kja ku më gunë, po. fuck's sake. Aj, s'ka flok. S'ka flok. Që ka ndonë? Oh! No! Oh my god! Okej, okay, ai manikini nuk është këtu që u konë atëherë. Okej. Okay. As që këtë dera nuk u konë e hapët atëherë. Është dhoma e rej që këtë që po vinë. Praise the Lord. What's he doing? O, jenë të e po, këta aty në kamerë, jenë të e po këto. Këtë qarë dhe në kamerë pëshujnë. Oh my god. Sko që shme hap dirën. Unë e më kone kisha në gotë, se e kam durën në matë mëllë. Hamomin, së kisha besu. Oke, okay, këta janë kësi, dhe më thonë për me shko poshtë. Adin, si loje kanale. Oh, gazi o lëshue. Oh my god, plini. O, është lëshu plini, gazi. Që ta është vesh pak me bon mu kap flok, adin që shkan kjo veni i nairë. Vesh pak ako me vdek Charles shtu e? Po me nej, në këtë lojen, në këtë lojen mu me të kërkush mës me vdek. I'm here! Oh, që e kjo njeri ju, ku po më shikan, kjo njeri ju me mask. Ku shumë bre që kjo ishë... Oh, shit. Që kjo ma pas ka bon kurtin. Vesh pak, që kanë kjo njeri mërë? Oh, shkrip zën e pas ka ndurë. O, oh, me... Më se kallë shkrejbëzën, t'lutëm, t'lutëm më se kallë shkrejbëzën. No. What are you doing? Duck. O, oh, më se kallë shkrejbëzën, mos! No. Më se kallë shkrejbëzën! Stop! Please! Stop! Please! Me hap dirën ose... Ajt përshke kini e nën të mojt? Nuk me përduri dirën se dira nuk hapat, po me nejt ta këshyri që të push, mos po mu i mjek që të senë. Spo e këtë kja... O, oh, uek, uek pak. Okej, okay, kam apet shansën që kam e bo, apet po du me ikë këtë senën po është. Sepse pidirës nuk mujna, s'ko shansë pidirës me dojtë. Open! Yes! Fucking open! Yes! Yes! Shpëtovëm do këtë me Charlie, no zëtë, shushyqyrë. Ta është edhe me kërësit kjo veni, nuk më kap flaka. Vesh pa ka vdiki, ha? Okej, okay, nuk e... Ku shumë për që kjo njeri ju me mos. Ta është pëdia ka vdik Charlie. Okej, okay, Charlie shi pe ketë u bërtit. E shala s'ka vdik Charlie. Things are starting to heat up for our friends. Charlie's goose may be cooked. It can be difficult working with someone you've been involved with. But I think Mark and Kate
maybe finding a way and learning some new things about each other. And how do we feel about Mr. Dumet's lovely animatronics? I think they're rather clever. Some of them look very realistic. I wonder where he sources the parts. It would only be fair at this stage to offer up a little hint to even the odds. What do you think? Okay, apo don po thot me të kallëzu nai send për këto se çka komendoj. Po. Let's take some inspiration from the works of Sir Arthur Conan Doyle. Apparently, our friend Herman Mudgett was so enamored with Sherlock Holmes that he borrowed his surname. Here. He has a brain of the first order. He sits motionless like a spider in the center of its web. But that web has 1,000 radiations, and he knows well every quiver of each of them. I hope that helps. Okay, ma kallëzoj një shembull. Po nuk besoj që e kam kuptuar komplet çet shembullin e këtij që ma kallëzoj. A den për një tortme. Nuk ma tha kështu shme thon kët fjalën direkt çka më ndodh, po ma kallëzoj si që shtojmë na me rrotlla, a den. Okay, këtu Charlie Brenda ku është? Inshallah nuk është nuk ka vdek Charlie, ai ka një poshtë asaj. Aty ta po mendoj se ka vdek. Unë nuk e di a ka vdek as ka vdek. Nashta ka vdek, nashta s'ka vdek, nuk e kam idenë se çka ka ndodhur vetëm. Ku mendon që është zgjedhja më e mirë me shtiq aty poshtë Charlie se sa ka dera, nuk hapet dera. Kisha vdek në vend. Okay, këta çish po shihet po përshëndetën tu menu se ka vdek. Oh my god. Okay, ti të kushon shtoj këshun kamerë. Nuk jam të rritit kushon që kënë njeri ju me mask. I din se kam. Që ka në mërë kjo i post. What the fuck? Wait. You hear that? Yeah. From down there. What if it's Aaron? No way. Damn it. It's another trap. It's the only way out of here. So, we're going to find out. Okay, ta shema kja zëzokja une. Okay. Dhe me thonë pi që të poshtu të gjush shqipe një zonë që ky zizoki po thëtë ma mirë është na me shku edhe me shku se qa onë shta të poshtë, qa ka ndo se për nëshe nuk kemi e rrugë zgjidhje tjetër. I don't see any other options. A e po që pa i burre që i me mos që i poshtë ka të zyrja vetë krejt dyert me butona, vetëm një buton e prikja ti na hopi dire njeve këtu. Dhe me thonë para me nëni a i krejt pi që aty njeve na ka... Në ka bon kurthët. Okay. Where the hell are we? Ku jemi po thët? Nuk e di ku jemi po, do e mësëm. Është shumë terë për me po. Okej, okay, që të posë ka si gjak më duket. Okej, okay, shtu është pak dritë, okej. Okay. What, që është këtë veni më? Columbus Spa. This is Laura at reception. The Columbus Spa is now open for guests. We treat each... Okej, okay, nuk e di, a jam të bo mirë që një që po hypi, po nuk bese që ka në rrug tjetër ka me shku. He's watching us. Columbus Spa. Okej, okay, nuk e di, s'po mu ish nga menjë të kjetë dira. Qa ka që të po është, një letër. Structural repairs, we can afford this, okej. Okay. Kë ku ka konë këtu, nuk e di si që ka me thonë si... Mëso bazent, po jo, së është, po mene nuk e di që u konë. Shpak, që ne i nasëm po më ishna me shku kërka. Shpak, mës ka posë që të pu është najgjon.
Ok, shtu. Oh, një njeri i vdekët. Ha, një kartel. Një kartel. Jay-Z Clark. Ok. There must be something useful around here. Okay, çashtu koka e hapt, veni hap po s'po hin. Okay. Nuk po hin knej. Shpak që tu mduket t'hypi edhe një ashtu nalt. Se kum kësuj para si shpejt po është, ishpa e kontrolo veni nalt. Po ashtu shtu kjo veni koka. Okay, çto? Okay, këta dyrë zbesej që hapen. Ok, zgjedhja vetme është atje, këtu por s'po shohunet diçka, nuk e di. Çatje ku jam? This way? Më shpak, ka... që nina po duka me shkua? A i gari e të bo me mua? Nuk e vrejta këtë zezokin, se kjo parame e shkej, ta kisha po këton kisha orë dhe unë. Valla se kum po pasha zotin ka ka shku kjo. Se kje shu në kajtë ti të shka të këshyr. Okej, okay, nështë ta mujnë ata që një me shku. Ka qëta shkollat. Që e kjo manikinja tjetër këtu. Worth a try. I'll see if I can get this open. You guys keep looking for another way out. Ok, një njeri paskarë këtu të na. Mark, give me a hand. I think we can bust through this thing. 3, 2, 1, go! Huh. E kum ditë që çdo sen është kurt. Oh my god. We'll get back. Stay there. Just hurry. E kum ditë që çdo sen është kurt. That hurt. What? This wasn't in the script. I... Dy kush është ona këshyra pet për qëtu. Stay close. Obviously. Shpak për s'pon bën drita. Oh, sa... Oh, fuck! What the fuck just happened? Sa... Oh, që kja e sen më aja manikinja për toke. Dikush e ka ngrej militar. Unë shumë të rasun e vetë si më të po kur gjon veç. Në duhet që ne pa tjetër me shku. Oh my god, që farë tjere. Mare kur gjon si më të po heq. Pasha zotin, veç jem të heq si kur pulla pa krye. Një tro drit kur po bën ka jere, po nuk kanë të bën shumë drit. Ok, që të pak dhëtë me majtë balonësën. No point just standing around. There's gotta be a way through. Shpak, ku jëmë kështu mërë? Aha, okej, okay, që ne mëna me jetë. Okej, okay, besej se që aty të që aja dhoma, po mëne që aty ku është pak si drit, në është ta mëjna me dalë. Okej, okay, po dënë më thuj kje senja. Ej, shë që dola ma shumë, ma shpejt për qëtu sa, di që farë terë, shqipe, i dinë se kinja.
Mark, give me a hand moving this shit. Ok, ashtu është një rrath. Po mëna një vend i ngushtë. Nuk e di e ky hoteli, s'kom po në hotel më të madh se ç'ky, ha. Oh oh. Çfarë do bëj këta dy? Po dhja me shtyp ajo bre. Oh, shtat. Oh, no, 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 qabona. Nesë se këta kukla janë. Nesë se këta kukla janë. Nuk, okej, okay, një qels. Nuk e di. Shala nuk mu mbyllot mu që këtë dira tash. Nuk e di për ku është ky Chelsea, po koka për Spa Master. Ah, Spa Master, mos është ai veni ta dhoma që smuqna me hi. Që ke e mbyllt një herë, më duket se është ajo. Se spa shkruaj ke. Shta kontrollojna pak vendin. Okej, okay, çka është për me shkon në lobby. Okej, okay, na shtatë mujna me përdor Chelsea atëherë. Për miro më shkurt. Oh my god. Ok, që ajo vajza ku kuka atje. Mark, here. Let's move the desk. Ok, do të me ikë që tavolinën. Mark? Jamie? Here. Kate. We're okay. Ok, erdhëm tash te kjo vajzë, a? Thank God. We found a key. Let's get out of here. E kena gjetë Chelsea-n tash mëna me përdorë edhe me ikë. Oh my God, e dita që anë tona një kype me maskë. E kumë ditë që anë tona një kype i momentit parë. Ky janë to e ditë hotelin gishta, se anë hoteli vetë, ky kitë e dinë. Po menej, nuk e di ku shënsh ky, se shënsh ky holmesi. Olmesi është në burg, kjo në titër kush, se di, se kam e din kush mund të më konë që kjo. 0-1-8-1, o, okay, pos në orë taj venet, dhe me thonë, ta më në lobby pos në orë. Mëson është kjo naj këtë bre, 0-1-8-1, se zdi sa herë më ka dollë që tu. Ok, ta shë me Erinin, me këtë vajzë, a, kje vajzë që ka i ndollap një me, a e manin men atëherë. Kjo është që ka i ndollap pimut, jadin, dhe me thonë ta shpe që të skenën e kësoj, jadin, kinse. Po më nej për që atër. Okej, okay, kjo është kë... A që tu ku ka kon të më... Get away from me! A që tu ku ka kon të më prit kjo mua? Are you fucking kidding me? What? Që tu ku ka kon të më prit kjo mua, pikura? O, zot i mal! O, kum ka shtim më kështu? Oh my god. Ky vetëm pas ka njek për mas, vesh me më dzonë, mu që aty me më shtin. Oh, që kja Irine. Oh, jo më shala, Aleksaj. Okej, okay, që është përshirë ata... Ta... Kate! Kate! Erin, are you okay?
all right. Get me out of here! Hurry up! It's another trap! Oh, edhe këtu në ja kanë qel tash. They're both locked. Shit. What was that? Oh. Po s'kan me vdek të dyat. Pjallë qënë të nëzit e ndokët, apo të fto... Nuk... Ajo! I can't... Ajo, onë shtja bon shqipe aton që e thith ojërin. Dhe me thonë, jo mi dhonë këty në ajer, po me thith ojërin. Dhe me thonë, pijash pe thith ojërin e këtu mrena. Kja i bjen sikur me ta morë frymën. A dhe sikur dikush kur të ta mbyllë me dorë, që shtu onë shtë edhe këtu njejtë. Se onë është ven i izolum kënjena, e vesh pëqa të ojëri, vjen e... Aj, oh my god. Kja vojzë adhe pak është me osma. He fucking wants us to watch. Wait, look. Regulator switch. Will that give them air? No. Not both of them. It's sucking out all the air. Whoever we point this lever at is gonna die. What? Do something! He wants to choose, doesn't he? Oh my god. Oh, e posna vesh një zgjidhje, vesh njoni po thot... If you don't do something, both of them will die, Mark. Jamie, please. I don't want to die. I don't want to die. Please help me. We have to choose. Now! Oh my god, sa keq ma ka prun punën. Dhe me thonë shqipe këtu brenda e kam një zgjidhje kanë me myt. Ose Erinin ose Kate-in. Sepse nuk mujnë, në qëse une dhe me thonë nuk bojnë kur gjon, vdesin të dyja. A nëse une bojnë të shumë unët njona me vdek njona me jetu. Mirë, po të dyjat me shpëtu, që është për shqiet s'ko shonës. Kështu që kanë me shpëtu shqipe, o po vjen kesh për të dyjat. Mirë po shqipe, nuk po di, valla, mosë më thënë e tash jo ta olon të pedakto ma shumë e këto, nuk e di shqipe, po, unë e kisha thonë, oh my god, kisha thonë shqipe peshpëtoj këtë vojzën Erinin, kja që është me osma, me atë smujën e vetë, që sënë po me frimë se edhe shumë e mirë, adin, jo e egrë, jo kështu shme thonë, zemën e mirë, po edhe kjo Kate i shumë e zgjutë, s'po di o burë, pëmy, oh, pëmys Kate, oh, zëtë. Pemi skating. Spodi, mfal, mfal, Kate. No. We had to do something. Mfal. We're both gonna die. Mfal. No, what? Thank you. Thank you. No. Mfal, mfal. No, no, no. No, okay. Window. There's a leak. Back up. Oh my god, po da me thy gjomin. Ma shpejt me se vd... Edhe pak, bro, edhe pak, se vetëm e pak e qile. Edhe pak, oh, bravo! Oh my god, i ka shpëtue. Oh, zët, bravo, Jamie, se kum... Mark, më falë Mark, po, më falë, bravo Mark, se ku më besu pasha zute. Okay. I'm okay. Mirë për shqipe une sa po mendaj, që në qovë se une kisha zgjedh me myt Erinin. Kja, Katie kish pështu, po Erini kish vdik, se Erini shqipe është esmund të pifytit, për frimaris. Në qovë se une kisha bo me shpëtu këtë Katie në qëtë vojzen, Erini pak është e smund, edhe pak që ka shkuaj e dejnë fund, kishë vdik në sekundë atë që të mrena. Po kje tjetra, Katie është normal me frimori, atë kja ka mujtë edhe pak me duru, adin, pa frim. Aja tjetra s'kishë mujtë me duru pa frim. Kështu që ja kom posë gjithin e mirë. I kom shpëtu të dyat, o, shqyqyr. Një doar të rokit e shqipe për ta ullon, din edhe për... O, oh, iro, shë plog. She's okay. Okay. I ron shë plok që... Po, qa me bo në tash, njonu në desht. What is happening? Dumet is playing a game.
And it's no fucking joke. You okay? Just leave me alone. Look, we have to get smart about this before one of us ends up dead like Charlie. Wait, Charlie's dead? Then he got what was coming to him. What? What the hell does that mean? When I was lost, I picked up a recording. It was Charlie talking to Dumet. He said he wanted us dead. He brought us here to kill us. No. There's just no way. I know what I... Erin told the group that she found out about Charlie. Okay, kjo Erin i shipe pi thot këtyne, a ka vdek Charlie-a, a din te zjore, këta pi thojnë puk, ja pi thot nosh, mirja kam bon. Këta pi thojnë qysh, qka po fol ashtu për Charlie-n. Po thot kjo e kum dëgju, po thot me atë mikrofonin tem, që Charlie kish fol me Mr. Dumetin, kin se neve na ka prun të kjo teli, kjo Charlie me qëllim, kin se me na myt. Mirë punës besoj shipe se Charlie e kish bon që të sen, po nashta mëse ka bon qaj mbyt si me mosk, ja ka vendos rekordimin, kin se me menu kje që është Charlie, qaj që e ka thonë, nashta vesh ja ka bo edit zonin. Se s'besoj Charlie e kish bon që to. Ai edhe unë e kumni, po nuk besoj që u konaj. Forget his games, traps, all that bullshit. Think about the killers we've covered. There's always a weakness. You suggesting we invite him to tea and psychoanalyze? I'm suggesting we use our heads. We can make guesses all day, but if we die here, it won't matter. I'm not playing detective, I just want to survive. Playing detective is how we survive. We play his games, we'll lose. We need to outthink him. He's trying to pick us off one at a time. We need to stick together. Hang on. He could be listening to us right now. Where should we go? Back to the ferry. It left, remember? It's on a line, maybe we could reel it in. Maybe isn't good enough. The lighthouse. Maybe we can signal for help. There's police boats patrolling the lakes, right? All the way out here? Light. Okay. Këta shqipe tash jenë të e fol një plan. Jenë të e bon shqipe një plan. Qysh me ikpi këtu. Edhe ky Marki i tha, ej, mas për tit një tha se mundet me na dëgjua i krejt. Tha, qaj personi tha me mosk, që këta pi thejnë Mr. Dumeti ati. Po thejnë që qaj është Mr. Dumeti shqipe që pëtën me mytë këta. Qaj zezoki që na ka prune e vektu, a i kinë se u koni njeri i mirë. E po thëjnë që mundet me nani, na duhet me bo një plën mat menë qëmë se aji, për me mujt na me dolë pi këtu. Na duhet po thot me shku të shtëpia e ndryqme, që i bjerë lighthouse, aty është një që ka dhe me thënë sinjal për ndim, ka aje ose radian, ose asi dhe me thënë solar, asi dhe me thënë flare gun, që bënë shme thënë ndryqim në almet kuqe, për me mujt me ikë, janë të dosh me bo një plën. Houses are meant to be seen for miles. He's probably got it rigged with traps. Then we gotta be really fucking careful. It's our best shot. On shonca e vit me që atje me shku po thot. Okay, the crew formulated a plan to meet at the lighthouse. Okay, dhe me thonë këtë na qëtë që tonë shqipe i bjen që për në kalëzën se që kanë vendus. Grupa po thot ka vendus plonin me shkuet të lighthouse që shu thashune. This? No one is gonna believe it without proof. You want me to record him trying to kill us? And the bodies? For the cops? Oh, check it. Oh. Hear that? The walls are moving again. Mom, wait, tush, kumas. Kate, hang on. We need to stay close. Oh, mas vrapanis. Shit! Kate! Hang on! Oh my god, no! Kaj, ka shpërndo, krejt! Wait, no! What? Krejt i ka ndo, e gjdo kush është vetën tash. Ka, qëfar njeri pushtër. Oh, my... Oh, ju ka kop, kje kamera, këtu ju ka kop, të kisenja. Oh, Gina. Oh, my God. Oh, shit. Oh, për pak e të mro kamera e kopa. Ku mro mërë kështu si më të i ditë venin, ku mro më doko të aty ku është ujë nëzit. Oh, my God.
Uj, nxet, ose është asi acid. Okej, me gjithë rrugën qysh me dal jashtë, po thot. Vesh ta kshoj qa ka që të. Ta kshoj që të inspect. Ta bëjnë qa unë shkyse. O, mës e shti dorën, mës nga bëm e shti dorën. Mës nga bëm e shti dorën se është uj, nxet, ose është acid. Një unë api ty në është. Okej, do të me gjithë një rrugë. Oh my god. Okej, okay, ish pak shtu a ka një der, okej okay. A hopët. Jo, e mbyllt, okej okay. Shkojnë a ka una tjetër. Fshiju po thot. Fshiju, po thëtë, o zëtë që shmë ka bo zemra këtë mpo. Kur të të thëtë të kjo loja shqipe fshiju. O maj zëtë që, o që ku koka. Kur të të thëtë të kjo loja fshiju. Duhet me gjithë venin ku mu fshi, se për nëryshe. Ku ku e thëtë mi ka ishtë një pasha zotës ku më ditë ku mu fshi mëre. Okej, okay, a, mu qunë kom të është, a me nejtë alo shtu? Okej, okay, besej që ka ikë. Oh, oh my god. O, oh, zët, pasha zotën, nuk e dita ku mu fshe, pasha zotën. Nuk e dita ku mu fshe. Unë thë, okej, okay, që ku e paskallon dherën qelë, kytë që piqeni paska ardhë. O, oh, ma mbyllë e dherën, a, ajo. O, fshiu, po thot ma shpet qëtu. Oh, oh my god. Oh shit. Oh zët. Oh my god, jam fshi për funi i tavolinës. Okej, okay. O, oh, du tash me bakt, okej okay. Njën, dy. Njën, dy. Njën, dy. Njën, dy. Njën, dy. O, zët, kur po të vinë që ta senet mi prej, ka din qysh, se po thëm një gabim i vogël i vdes. O, o, apet. Një, dy. O, në unën ku i ka rohë kje sen, ja. O, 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 zët, më s'ta bëj në gabim, bre. Një, dy, një, dy, një, dy. O i shipe po tutëm se një gabim i vogël vdes, une. Si në to e dit, një gabim i vogël vdes kjo. Vetëm një gabim. Huuu, okej. Okay. Ka o bre sa i të merë shumë o burë. Po ma qenë mollën se ta e loja the quarry që e kina lujt. Okej, okay, shpëtë i shipe kjo zezoki. Shqyrë më rëzë, se s'po kam qef kërkush me vdik shipe. Ju e dini që ta u lojnë dhe s'ko qef kërkan me lojnë me vdik. Si ta e loja the quarry që s'kam vdik kërkush. O, oh, sa më tuti kjo thash mësë është e vërtit. Kjo është aja vojzë më duke, aja... Shepat Kate, po. Mos ka nëjë sen që to që mëjë në mja marë. Okej, okay, ju. Okej. Okay. Shpak, a kena... Okej, okay, bar, 0028. A, ah, kjo ka... Që kjo manikini që jo konë të bari aty. Po më kujtuhet. Okej, okay, që kjo është e mbyllt. Okej, okay, vesh pak, nuk jem të ditë tash une a mu këthuj ka ku mord. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, vesh tash ta kontrolloj venin, se du të me kontrollu atër. Këtu së... U, së më tuti. Mos tuj që apet du të mu më shef tash. Mos më thuj që du të mu më shef apet. Okej, okay, që të ku ka një këtë. 6-8-8-3 68-83 Ok, 6-8-8-3 A mojnë menë më rami shkuj dikun 6-8-8-3 6-8-8-3 Ok, nështë a mojnë menë Po më nej Tut me mojnë menë o bur Ok Nuk e di se ku mundet mu ko
Și eu po thot, cum u fshimër? Oh, nonën. Oh, ok, jam fshiqë tu. Ok, jam fshiqë tu. Oh, kukuqë. Oh my god. Ku është marë? Që atje me t'ku që ku është. Oh, nonën ja kojsha. Oh, kuku. Që. Qa po bën aty mërë? Kuku me bo me mpo. Nu masakran në vena. Ok, jem thone që të shqipe, dhe sa t'hik. O, në t'arë të këne, jo, mama! Mas! O, zët! No! Ok, dhe që aty jo. Ku me shku mërë? Oh my god. Kuku. Ishala som myt. Kuku kom shpëtu dy qysha. Ok, kym... ok, Zezok i shpëtoj. Ta shat atira te kan renin. Qe kje Zezok e tite. Ok, ta dhezmi dritën. Ok, kje Zezok e tash e ka problem që kje ka jetë të me thonë të koridori. Nuk e di qëfar kur... Yo! I'm not some fucking lab rat here for your amusement. Qysh po luna i gare me neve, i pasha zote. Me krejt po luna i gare kjo, a? Bravo, be. So now what? Okej, kjo dhuma që ako. Okej, aji, apet këtu tash. Okej, edhe që kja shqipe unë shpak i shtirë që duhet mi dit që shmi lidh këta fare siguresat. Okej, që ta i dheza. Ta shëtu, e pens ta. Unë shpak i gjosht të kënej. Shtota. Edhe ti, ta i shala më rizet. Okej, perfekt. Okej, na u hap. O, si jam të pokur që më pasha sote. Yes, there we go. Okej, ta është mëjna me dalë ka që kjë veni, okej. Të me thonë kjo ku ka konë për qëtu. Okej, qëtu e ka dishka, jo. Qëtu brenda me i, okej, mbyllt. Ok, qëto është një dirë. Edhe kjo e mbyllt. Oh my god, qëfar e rësire. Kjo është... Ok, që kjo ka mëjsh në menjë qëto. Are you fucking kidding me? Ok, dikush e pas ka prish dhe dhomen. Kësaj, që kjo është dhe dhoma e kësaj vojzës. Qo është kjo? Aha, kësi, buskuq. Pa mene jo se... Label që i thejmë na. Për buzët. A, kjo është e kësoj vojzës që i ka thonë asoj Erini ta bëdën milu me temën, adin? Ok, Jamie took Erin's chapstick from under her bed. Ok. A jo, kjo ku ka konë shqipe asoj Erini që i ka ro pusht. Ok. Pëm kujtuat kur u konë kjo moment. Ok. Dalëmi piktu. Kje kje dira e mbyllt. Që kjo është e dhoma e asoj. What the hell? Qo është kje drita kuqe këtu mërë? Ko ka një drita kuqe, mësë përdu qo është dhomë, sekrete, mësë... O, mësë më do këtë kurth kuka. Mësë e kurth kuka, mësë. Oke, jo, mëma, ikë se kurth kuka. Okej, një kësi e kërpore.
Na vyn këto. I kena bon 13, okej. Okay? Vesh pak, pëse po ma qëtë që tu shenjen, a kena pa tjetër me i brenda, qysh, s'pë di. Po nuk mujna me i brenda kur është qaj esenja që ty. S'pë kuptaj, nuk mujna. Ose duhet nështa ka ona tjetër. Okej, okay, po dollum jashtë. E mbyllt? Ha? Okej, okay, shpak po. Mazë që ajo është e mbyllt. Unë s'kam rrugë tjetër kam e shku. A e veç ndoshta... Qëto? Okej, okay, kjo është... Okej, okay, vishpak, se ndoshta du të... Ndoshta du të me bon të qike senja, diçka të qike kuqja. Mos duhet me përdor diçka, nuk e di. Okej, okay, ta përdor mi shtrasegirin, apo? Oh my god, që është më kujtu parës, be bursa, qëfar bu dollë jam. Oh, what the hell? Shikon e shipe ky pas ka pas dhomës qyre kamerat pika na ka këshyrë ky mu. Oh my god. Okej. Okay. Qa ne i kina me shku, vesh ta këshyrë që tu që ka mas pari. Okej, okay, edhe kja ku ka pas shyre. Ta këshyri vesh pak venin, mos ka neja... ...ne gjon që na vyn, jo. Okej, okay, atër pra... Ha, që kjo Jamie? Mark! O, Mark, im falni se pjen nga tremë. Mark, kjo se Zaki. E ka pa prin kamera. Okej, okay, kjo Mark është aty poshtë, që kjeto ik pja ti. Këtu? Oh, ku shon kjo mëre? What? Ku shon mëre ky plaki? Ky far... What the hell? Oh my god. Shikon e mërë që shko ka bon, pi motit, ndoshta... Oh, mos është ai Charlie, no! You wanna know what it means to be a killer. Mos më thuj që është Charlie që ky që ju ka djek ftyra. No, s'është e muqme. Jamie, listen to a tape of Hector Monday assaulting him and Sherman. Na, në që se është qaj Charlie, edhe është bon që ashtu që e kanë ndjek. Unë e tranona. Nuk është Charlie, zbesoj, zdu me besu. Që kjo njeri ju me mozë. I kik fshiu, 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 ma shpetik. O, oh, të dosh me ardhë ka unë më duket. O, oh, ajo, okej. Okay. Ok, ta shkëtoja... Ajo këta ku kanë bashk? O, oh, nalë rrima. O, oh, e mujti me hapë murin. Bravo, Kate. Ok, po thëtë me shku me gjithë ata tjerit. Stay close to me. Me shku me gjithë ata tjerit, po... Me ditë ka kanë shku ata. Mark i ka ropja ti naltit. Charlie ka vdik. Ok, kje libra, s'na vyn as me mar. Ok, kjo është mbyllt. Kjo është mbyllt. Ok, qëtu që ka? Kur gjo? Oh my god. Sikur... Si jam të mujt me dit ka me shku e... Oh, okej! Okay. She says self-help books don't work. Okej, okay, kja, ky muri po dhe në më mbyll,
E ke libra spele mu mbyll. Of course he did. Ah, çu sa fort. Tash na mujna ndoshta me kalu peç aty, çu sa interesant. Okay, baby. Sa interesant libra sa mir. Vetëm mos ptoj çaj jet njëna pe tyne tash. Ajo. Okay. Okay, jam tuaj nini zonë që aty. Dikush. I don't think that's Jamie. Okay, me kërku pak dhomën. Okay, kjo është pasqyrë. Qa është kisen? Coming from through here. Okay, dikush ashtu kajt. Okay. Piqetohen të orë qaj zonë. Oh, një katë për duka. Holy, holy fuck, holy, holy, holy fuck. Qysh me ditu në kodin, qysh me ditu në kodin. How the fuck do I know the code, man? Qysh... Kodi, kodi duhet më konë dikun, Shqipe, 100%. Kate von the Duck Bowl with the name Connie, okay. Kodi duhet më konë të që kjo dhoma. Okay, një kukëll. Barbie. Qa përshkën? Bethany. Okay. Is that in the sign-in book? Okay. A kona i sen tjetër. Okay, një vizatim i një vajzës vogël. Please stop crying, mommy. Please okay. Stop crying, mommy. Lutem mos çoj mo mami. Okay. Nuk e di po. Okay, mos pat çtu ndaj kët bre. Jo, këtë spat kët. Okay, vetëm pak, çka të dhoma tjetër? Çka të dhoma tjetër? Qëtu, që se qëtu, kona i këtë. Okej. Ta shikëm edhe njerë të qëkja letra. Vesh pak, se mdo këtë të qëkja letra të shka për mujë me bom, vetëm pak. Mujë e ka kje lopës në kje femna. Vesh pak. Okej, mundët kje me bom të shka. Haa! Spare room code 1999. A tha shqipe, dhe me thona din që ja bënë kështu me laps edhe del t'i shka 1999. Okej, okay, viti lindjes teme. Okej. Okej, okay. Okay, atër ko ka 1999. Po, shurna be, apshesh, viti lindjes teme. Ta kisha ditu, ne kisha shtu vesh kur kum lind. Okej, okay, nimi... Ket nonça. No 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 no. Yes. Ta shojmë kush është tu kojt. Të më thon që tu po kona. Kush je ti që po kohesh? Ah, kukull koka më borë, dita që është kukull. Është pak, a o njeri për një me a? A jo, kukull kuka. A më njeri kuka kone, i vërtit! An animatronic of a woman, real body parts have been used in its construction. A përshe, dhe me thonë, a është njeri i vërtit që e paska mytë të kjo teli, kërës jena konë në këtu. E këmë ditë, njeri i vërtit kuka konë e paska mytë edhe e kanë vendosë që tu, edhe ja kanë vendosë një mikrofon në gujë. Okej, okay, tash jena këthy të Charlie. Okej, okay, kjo është të këshirë. Okej, okay, Charlie në me këtu që ka, që është bon shkrum. Oh, Charlie, ka vdek Charlie shkrum është bon. No, Charlie është gjollë! Oh my god, se pas ka rrug floka këtu poshtë. Oh, kuku për mu, sa i gëzum jam, pasha zotin. Shipe,
Shipe, shipe. Pas që zote, shumë më ka dhim ky. Gjall, kuka, nuk e paska kop. Floka. Find a way out, me gjithë një rrug me dal pi këtu. Oh my god, Charlie. Okej, okay, shola su myt tash për një me. Do të me pas kujde, se po myt tash për një me. Okej, okay, pi qëtu nashta mëjna me dal. Jo e mbyllt. Okej, okay, ky për momentin ndukët nuk ka as shkreps, as drita, as kur gjon. Që i bjen që sim të po kur gjon. Okej, okay, qëtu nashta me hi. Oh my god. S'po mui me besu sa dy e rej, sa kurtha. Okej, okay. Nuk pasa këtu kur gjon, që shpesha. Kështu posh që ka. Ok, nikotin, kjo mundet me kartel. Me hop. Ajo, e pas ka qilsin. Ha, ajo, niksi Queens, ok. Queens e na vyn, pse jo. 18, ok. Të me thonë që tu, s'kemi naj pun. O, po të tutë nëse po mdel kjo. Mëson që tu po thom. Okej, okay, nështë ta mëj që njena me dal. Oh my god, edhe pishtu s'po mëj shë me dal, ha. What? Vesh pak më s'kom pas që të mrena na i sen. Okej, okay, kënjena s'po hecka ma të tje. Okej, okay, po po hecka. Okej, okay, të me thonë nuk pas ka këtu kur gjon. Di, po du të me kontrolu pak venin se aja dira s'po hapët. Ok, qëtu pas ka dishka. Êshtë pak a muj, ok, po muj shashto me kap. Ok, se posh ma hirët be. Ok. Këshim që kje dire ma sporja hapët, për me muj qëtu me inë se kje posh që është e hapët. Find a way out of the workshop, find a way to power out the workshop. Gjaja një rrug. O, zët, pësim të po, kur gjohë burune. A i gari një të po me mua? Okej, okay, shala mërë zët, vjen rrujma. Oh, shqyr, shqyr, oh, shqyr! Please! Please! I'll do anything! Okej, okay, këta e në kukla, nuk i besaj kukla është kjo. Okej. Okay. Kjo është një kukla, që... Help me! I can't see your life! A fucking fake! Please. Okej, okay, jenë tre botona. Oh my god. Cilin botan me prek, obor? Ku me ditun e cilin botan me prek? Ajo fucking kini mi, cilin me prek unë? Hajt, ajt që tonë pare. Mas më thoj që ka me vdik. Please, please, I'll do anything. Aha, jo, këta botonat ko kanë për me reagu ky kukla. They never hurt. Anyone. Just leave them alone. We'll do whatever you want. Okay, I'll let treat them talk to me. No. Please. Just leave them alone. Okay. E po, pse qa po ban ky? Shumë, a mujna me dal tash na? Jo. Okej, okay, që mërë zë qërë dhe rojmë atash. E mujna... Me i këtu mrena. Me shpak, a jemi i sigurt mërë. Me shpak, që apë shkun qëtu.
Po thot mos gaboni me him, po thot se ju vdesni. Po na shtu, kështu jam i vdekt mos me hin këtu. Ku kam rrugë zgjedhje tjetër, hajt. Çka kemë bën këtu? Vesh ta kshir edhe një herë para se me hin. Okej. Okay. Atëherë po duk na me hin pra, s'ka ndaj zgjedhje tjetër. Shalla më rezet nuk vdes kjo Charlie se sa shpëtoj. O, sa më katu. Kuku, sa shpet po do të mi shtyp. O, zot, sa shpet butonat po do të mi shtyp. Oh my god, sa shpet po do të mi shtyp butonat, kështu vdik. Oh. Okay. E kam shansën shipe po më thot turn back ose hide. Me ia pet aty mrena, se është ardha i njëri. Apo po thot mu fshi. Ok, ma mirë po fshina. Se me një aty apet, po tut na mos kom e vdek. Po fshina, pipja bëjnë hajt. Nuk e di ku ko mu fshi, kuj po. Oh my god, ok. Jena fshi. O zët, o zët, o zët, o zët. Shola nuk vdek. Kuku, të ardh kuj. Kuku e. Oh my god, e kalë shukë këtë senë. Ozat, ozat. O, shpëtova. Okej, çekoj pas në shkollat për me shko përpjet o shqyr. Ok, edhe Charlie shpëtoj shipe. Tash këta dyat Katie me Erinin. Shit! Oh, the hell? Kush e thaj? A kja koka, ha? Ok, u bon bashk, shëqyr. Sa ma shumë njerës që e në bashk, është ma mirë. How is this? Pleased to see you too, Kate. Glad you're alive. Listen, I found out some new information. What? That guy on the ferry? That was not Dumet. That was Joseph Morello. He's a true crime writer. I found one of his books. How's he wrapped up in this? I don't know. Have you seen Mark? Not in person, but I spotted him on one of these monitors. Thank God. I was worried sick about him. But I also saw Dumet running around. Oh my god, mos më thuj që... Ka, që tu ka kalu, oh my god, për pak, u kon të na po, na kish po, kish na vdik. E ka mojt diren me dorë kje vajza Katie, bravo i qëfë, shumë e menshme. Veç më shile ka dalë më mës të bënë zonë shumë, o zëtë. Jesus. Ka, që apos ka këtu mëre? What is all of this?
He's got video feeds, recording decks, a mixer big enough for countless mics. He's watching everything. It's more than that. He's got utilities running through here, hydraulics, electrics, everything. It's like a nerve center for the whole building. It's a director's suite. Maybe we could use it to find a way out. Look for something to unlock the outer doors. This all connects. Чуя чапос как ту, эй. Шикане чапос как ту шибе. Okay, më shku të dhoma e kontrolit, për thot, po thot, për që tu edhe me këshirë ta shush me i pikti venit. Ka që po kam qef shqipe me ndolë këtë epizod, që ose ju ka pëlqy shqipe edhe për dëni me vazhdu e dini edhe pak në ka i të fundi, atër mytëne me like, kretë me komentu se ju ka pëlqy që ke pjesë, cili ka qenë momenti ma i bukë edhe ma i frikshëm. David Don Ross, ju rritë zotë ju dhe shpasoj falem të shqipe të gjithmonet e njëri, miro pavshim, do shqimi shumë shpejt në video të rallë shqivin, miro pavshim.